وكلما قد صح من قول الرسول لما حجة بيضاء واضحة المعالم والأصول وليلها كنهارها وهي الدليل إلى الوصول وليلها كنهارها وهي الدليل إلى الوصول وهي الدليل إلى الوصول حلقات حفظ للكتاب وسنة الهادي الحبيب وتقام عبر مقارئ فاحت لنا مسكا وطيب تحيي النفوس بغيثها وتعيد يابسها رطيب وتعيد يابسها رطيب هذه الوسائل نعمة نسري بها نحو الجنان نت وجوال وهاتف حلقة تحيي الجنان فيها ازدياد للأجور وكل معنى للأمان وكل معنى للأمان إن الكتاب وكلما قد صح من قول الرسول لما حجة بيضاء واضحة المعالم والأصول وليلها كنهارها وهي الدليل إلى الوصول وليلها كنهارها وهي الدليل إلى الوصول وهي الدليل إلى الوصول يا بارك الله التي ترجو بذا وجه الإله تسعى لختم كتابه لا تبتغي مالا وجاه ورضا الرحيم مرادها أنعم وأكرم من فتى أنعم وأكرم من فتى يا رب إنا راغبون إلى ندائك والجوار اقرأ ورتل وارتق الجنات واخلد في الديار ولوالدينا فرحة ألبسهما تاج الوقار ألبسهما تاج الوقار إن الكتاب وكلما قد صح من قول الرسول لما حجة بيضاء واضحة المعالم والأصول وليلها كنهارها وهي الدليل إلى الوصول وليلها كنهارها وهي الدليل إلى الوصول وهي الدليل إلى الوصول والداعمين ومن رعى المشروع له دعما قليل ولمن دعا ولمن يؤمن واسع الأجر الجليل من الشيطان الرجيم إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم
لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، i zahvala pripadinu le Allahiske Azza wa Gjell, so mugucino la menges fakko di ve te shajte irina men leske hem te kera te uba se wallahi pralalen sar so penjao Shekhe l'Albani na ne zori te hulol pano islam ne go zori te merol pano islam but manusha hulen hem nikloven sar so hulen ki autostrada ko autoban hem nikloven ano dini islam ama akava nishta na ka pomožino e ahiretiske povalan ustrajeno dini so odolela fjenca, so tu počminđano dini valan hem temere odolela fjenca. I zahvala prepadino la Allahiske halalen oselavatije Muhammediske sallallahu alihi wasallam leske porodicake, familjake, sahabijenge hem sav kolenge so sleduine nefeja islam džiko palono dive. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh halalen. Odmah u početku kakera hajriske, amare praleske, majoske, inšallu Allahi azza wa jel kakerol hajri akava čavao. Inšallah Allah azza wa jel kadol bere četi u pokija familija. Soske Allah azza wa jel dol evladija kaske ov mangol. Muša hem džuvla. Ali amen valan tova zahfal ne leske hem te nabistraje Allahi sebe pje čavesk. Sa su amen put putja vakera ko amare romane lafja mora ti kera vbuti se isima čave. Oja omu pral, tu valan ti kere buti, ama pazi nem savi buti kere. Soske, o Allahi Azza wa Jal din jaha tu dhe leçhave, mahu la kere Allahi Azza wa Jal se kamu kjet tut, hem bizi buti, astaghfirullah hem bizo çhave. O doleske molin Allahi Azza wa Jal, to vao dola manusha so zaghfalinen en Allahi Azza wa Jal, sar so zaghfalin jale o pengamberi, o Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, hemo sahabia, radiyallahu anhum ajma'in. Avdisuntno ders inshallah kakera pralalen jek naslov savo mangipe savo respekt hinelen o sahabija premalo pengamberi sallallahu alaihi wasallam te dikha pralalen te uporedina amen heme sahabien te dikha te uporedina savo ljubav hine premalo pengamberi sallallahu alaihi wasallam kinaret baje pengamberiski sallallahu alaihi wasallam a te dikha amen savi naredba izvršina kana vakerol diso pengamberi sallallahu alaihi wasallam tu i vakera tu i mislina kaj amen hinam palo
talo suneti e pengamberisko sallallahu alaihi wasallam. Sus ke buti çudne manushenca avdive. Ol vakeren, i si du grupo manusha, ka jek penol me, na hinum muslimani, na hinum kotro suneti, hinum hanifia, hinum lestar na roda kava. Amen roda kotro dola manusha so penen amen hinam kotro suneti e pengamberisko sallallahu alaihi wasallam. Ol vakeren mujeja, ama ko Allah azza wa jalla na vredino samo mujeja. Vredino lhem, kobortu izvershine i naredba e pengamberiski sallallahu alaihi wasallam. Pa prallallin o sahabia radiallahu an, on kërgjej e kësuneti, suske e kësuneti hine. Dok avdive amen, na kera e kësuneti, suske suneti tano. Razu minen shukar su mangav të penal. O sahabia kërgjej e kësuneti, ka i pengjau pengamberi sallallahu alaihi wasallam, ko gjalla një gjamia. Lola vdesi kere, një etia të gjalla një gjamia, sva kokora ko so kerun, ov isile sevapi, hem nagrada ko Allah azze wa gjell, hem darajet janë o gjenneti. Pasun islinën të menë, o sahabja sar, sfatindeja kava. Sfatindeja gjukar prallalin që kanë agijana si në një gjamia, o korakja bikerena, tikne korakja. Soske, so po buder korakja të keren, që so po buder derejetja të venë në gjenneti. Për kam dive, amen, gjana kava hadizi, ama, amen, prasta një gjamia. Ka dike but këtë ramare, so kanë ahullene në gjamia, në shti dishinen. Soske prastandi dhe kanë gjanen, ka jo pengamberi, sallallahu sallam pëngja, ma prasten ki gjamia, ma prasten ko namazi. Soske ko namazi valan të ve, smirimo, ana të ve, qindo. Pa prallalen, kala disa ve primerja, këtëro sahabia, sar on respektu indeje pengamberi sallallahu alaihi sallam. E valante gjana pralalen kaj o sahabia, wallahi mangle e pengamberi sallallahu alaihi sallam, respektu indeje pengamberi sallallahu alaihi sallam, po buder se tu so mange kokuritut. Se na so tu so mange te dade, so na tu so mange te qave, so na tu so mange te dia, na, po buder se tu so mange kokuritut, o sahabia mangle e pengamberi sallallahu alaihi sallam. E akava jek mangipe, so razumingje o shahadeti, so o Allah i azze wajibli qalja. Se amin sare vakera, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, hem ka në vakerol gjiko o shahadeti, amin i në mustanjo sare, te gja paleste, sa ano koro, te pena, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Oja, ma so razumingjam amin kotra kava, shahadeti. O përvo dejo i tano, la ilahi lallah, sërso gjana. Ama o dujto dejo e Muhammed Rasulullah, o pengamberi i tano, amaro pengamberi. Sësova kero la mengi ov, te la. Së naredino te kera. Së penol te mukha, valan te mukha. Amen, abdive, sunneti. Sunneti tano muk. Sunna, sunneti i odova, so da qarol i ulica, so tu pire, i tano sfetlos, ano to piribe, a kava ju sunneti e pengamberisko sallallahu aleyhi sallem. Bezob zirasoj tano, sunneti, jek gjando pëngja, avdive kërgje o macine kafake, që te pije i kafa no pre, ko pre, ama tu i gjana, so amenu muslimania, valan, so kana pijati sot, te besha. Se sunneti tano te besholpe. Ali dik o qafirja so keren. Gjandunoj soj sunneti po shukaramendar, keren sa o buqaci amen, te na kera o sunneti e pengamberisko sallallahu alaihi wasallam. Pa pralalen, nashti te na vakera këtro Abu Bakr radiallahu an, so ov sar kandin gja e pengamberi sallallahu alaihi wasallam, sar mangla e pengamberi sallallahu alaihi wasallam. I Aisha prenosin od pralalen, kaj radiallahu anha, penol jek dive hinama ko vreme o podne, kana o manusha hine pruzhime kolenge kera, sosovena, kerena sunna, palo podne te faline, hem palo so hasmaroj sunneti te sove. Soske o shejtani në nërë, odova momenti do te, o shejtani avrial, so gjallë të dikoll të hovavole manushen. I sunneti të odmorina në odova momenti.
Kanë allo Muhammedi a.s. amende për nëllë i Aisha radiallahu anha, a me hinu ma tikni, me hinu ma but tikni. Shumë gjumë ka i allo për nga mberi s.a.s. Himan grate kërë Allahi e Abu Bakaria radiallahu anha. A ka vanë alazino dhe pipan da kin Mekka për halalën. Hemo Abu Bakr radiallahu anha për nëllë, salamu aleykum ja Rasulallah. Pa për nëllë për nga mberi s.a.s. Nikal këtë rjakia soba, sa soj ki soba. Pa penolo peng, o Abu Bakr radiallahu anhu, ja Rasulallah, a kalaj me dujt që ja, so i amendar tane. Pa u pengamberi sallallahu aleyhi u sellem, penolo, i si ma lafi, so na mangav të shunol niko, ja Abu Bakr. Ma te vaker nikas ke, ja Abu Bakr. O Abu Bakr penolo, vaker, ja Rasulallah, O Muhammedi sallallahu alaihi wasallam penol ja Abu Bakr mangav tu te kere mange drushtvo ki hijra mangav tu tove muamal ki hijra penol ja Aisha radiallahu anha kana poçminja u Abu Bakr radiallahu anhu terovol hem penol ja Aisha radiallahu anha na mislin gjum nika so gjiko shaj terovol kotro rados Nikat na shumë gjumë, he nikat na diklumë, së oman unë shisha i të rovullë këtëro radus. Sa më ka na shumë gjumë, o Abu Bakr radiallahu anë, së po që më njëhë të rovullë, sëske? Sëske o pengamberi sallallahu alaihi sallam, pengjaleske ja Rasulallah, më ngavë tu të ve mu amal, tu të ve mu drushtvo, ka na me ka gjama një hijra. Pa penullu Abu Bakr, me ja Rasulallah të vavë, të amalë, Te druzhina pe tua, ja Rasulallah, pa pengonodho pengamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Abu Bakr, me më ngav tu të vemo amal. Aljov rovol pra lalen, rovol sëske raduinol pe. Raduinol pe, ko diso so gjanol so, sa ko vol riziko. Raduinol pe, ko diso so gjanol ka jo kurejshja, dinje sa do la pare, ko shero e pengamberisko sallallahu alaihi wasallam. Din gje pare që ti mudarene për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, amo Abu Bakr raduinol për akaleske. O Abu Bakr radiallahu anhu mangole për nga mberi sallallahu alaihi wasallam a gjukar but, so ov dikol, gjanol, so i riziko, ali palem se palem, mangol të gjalleja. Hem rovol, soske rados nëj të gjall palo për nga mberi sallallahu alaihi wasallam. Ako so ka putuino leja pralalen, ako so ka gjanol so sa o dova so kerol, kerol protiv pestar, kerol rizikuinol pidusha, rizikuinol pe familia, rizikuinol te mukol qorole e qaven, rizikuinol te mukol e jetimien e qaven, ama ov palem se palem, rovol so s'kera duinol pe, ko jek taksirati subhanu. Kana me hemtura du njampe ko jek taksirati, so aloha me nge sebepi e islamisko. Ama men hinam stallo do laso vakera ake. Sebepi mi brada, nalileman bi buti. Hajde te skratina i brada. Sebepi i brada, na dinjema ostani. Di gjatu puç man nge soske, ako diken man, brada na kaden ma. Subhanallah. Aki ko bura men manga, o sunneti e pengamberisko sallallahu aleyhi wasallam. Aso penodho Abu Bakr radiallahu anhu penodho, ja Rasulallah, me spremin gjumë duj deve, hem ladavin gjumë le hajbnaha, so valana men nge kodrumo. Ashunen o pengamberi sallallahu aleyhi wasallam, so penodho, ja Abu Bakr, me kalavo do la duj deve, ali jek kusht, sa vë kusht, te poqina o do la deve. O pengamberi sallallahu alaihi wasallam ngul te poçinol do la deve. O pengamberi sar pengamberi. Sobi kera si na amena ko hinam ko jek polozhai upre me biha amen biha si ne bizopare. Amen bi lai drama bizopare. Amen bi dikate koristina akavamaro polozhai soske Te zaradina në dunja luko. O pengamberi sallallahu alaihi wasallam gjandunoj kojtën o Abu Bakr, shajnë gjatë të penol në apoqina vnishta, shajnë gjatë të në vakirol nishta. Amo Abu Bakr, o pengamberi sallallahu alaihi wasallam penol i Abu Bakr, te poqina vtke o dujdeve, so kale tua, se a gjukar me na mangav të lavodeve.
A ka vahin e Abu Bakr radiallan, su mangla gjukar bute për nga mberi sallallahu alaihi sallam, su radu in gjape të gjalleja kaj, ki hijra. Su sare u kurejshja, manglete mudarene për nga mberi sallallahu alaihi sallam, hemo për nga mberi sallallahu alaihi sallam, gjalla një hijra, garavduneste. Ali Abu Bakr, mangole për nga mberi sallallahu alaihi sallam. Hinkana u sahabi e pralalen, penen, mangave për nga mberi, mangave Allahi, unë qaqe manglele. A nasa ravdive, amen. Amen pena mangave me dade, ma tu shajna mangele. Mangave me dia, ma tu shajna mangele. Soske, soske të dalë shaj mullo, soske ti dalë shaj mulli, ama tu pene mangave dhe ma nikë ka dova në kerelengi. Ama shaj të qavo, a? Kerol diso, tu pene mangele, ama nikat narode këtru Allah, jasë zë vëgjen, te oprostinol të qaveske, te pomozhinol të qave. A ka vaj i diso qudno, amendar. So, mislina ka i mangaji kas, ma me na gjanahim sartë të mangolpe. O Abu Bakr radiallahu anë pralalen, ka na gjanja të mangolpe për nga mberi, sallallahu aleyhi sallem, e Allahi jasë zë vëgjen, o gjanjahim të mangol sarjen, sa su gjanen të men, o Abu Bakr, nikat nabi Beshola, ani sofra pediaha, soske, soske, na soske na mangola, nego ov penola, te bi beshava me diaha ki sofra, shaj oj bi mangola te lol diso, ama kana bi dikola mo vas, ano dova taniri, oj bi mi kola odova, hemena mangav to vav me sebepi, qi oj te na halo dova, subhanallah. Jek manush, su gjanon të mangole Allahi Azzawajal, su gjanon të mangole pengamberi s.a.s. ka gjanon të mangole sarjen, ka gjanon të mangole dadedi ja qaven, ka gjanon të mangole kojshia, ka gjanon të mangole anibuti e amale, ka gjanon të mangole pe amale, sa? Hma amen, ako na gjanate mangaj Allahi, na gjanate manga amare pengamberi s.a.s. sarë të gjanate manga amare prale, amare amale, amare dade, amare dhja pralalen. O dujto primeri pralale një tano o Bilali radiallahu an. O Bilali so but mangla e pengamberi sallallahu alaihi sallam, sarsare o sahabja. O Bilali radiallahu an hu prenosinol pe jek dive, subhanallah, asafke manusha, gjanje të ven kovle, gjanje të ve ki borba zorale, gjanje të ven te halitinin e qavoren, gjanje te sacharen jeke manushe. Sa gjanje akala sahabja, subhanallah. A avdive, amen, u mes të ti si kava amare qaven, ko hine o sahabja, amen si kava amare qaven, ko i tano o futbaleri, ko i tano o kova sokerol filmja, ko i tano o kova sokerol akavahim o kova. Subhanallah. O Bilali, radiallahu anhu, pranlalin prenosinu për jek dive, ka i gjelo pa leste o pengamberi, sallallahu alaihi sallam, hem pan ljales ke jak ha, te kjelo leja. Hemo Bilali në vakerol, o pengamberi s.a.s. në vakerol. Në klaj e këvreme, o pengamberi s.a.s. përnodhë, ja Bilal, a qa që maske tu në gjane i kohinu? A qa që maske në pengjar gjanë ma? A Bilali radiallahu në hu përnodhë, na ja Rasulallah, me gjanëgjum ku ahinon tu, ali manglum të vasta, panda të gushinën moshero. Ama manglum panda të vasta, te aqonë do te kaj, që tu te gushin e ma, anë mëshero, subhanallah. Kana tu manglan gjikas a gjukar. Shajto datë ki hajgara manglat të gushin o tu, tu një klilan lestar, tu cidin gjanë tu lestar. Shajti daj ali u zaltute, tu cidin gjanë tu të latar. Në manglan një të beshe u zalate. Subhanallah, a këva jek mangi pe, so gjanje o sahabja të gjanen të mangen e pengamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjana amen historie këtër Bilali radiallahu an, so në manglat e besholve që janë i Medina ka në mullo pengamberi sallallahu alaihi wasallam, në manglahem gjelo ku Abu Bakr pëngja, ja Abu Bakr, do zbolin mange të mukavi Medina. Hemo Abu Bakr pënodhë, ja Bilal, a këtu gjatë ke, në ne këtë vikino dhe zani. Pa përnod, ja Abu Bakr, ako tu, Slobodin Gjanman, hatri Allahis ka zhe vëgjel, muk ma të gjav. Ako tu, Slobodin Gjanman, hatri që manglan man, atëhere, aqhav man. Abu Bakr radiallahu, ka në shunjakë lëllafja muk lëllë. Gjelo,
gjelloha një sirje për lalën. Dhe një shemë. Suske, a me në gjana ka i rinjapa një Madina, së vikin gjarë e zani. A ma suske i rinjapa, gjanin. Jek dive, jek ratë, dikla kusuno e pengamberi sallallahu alaihi sallam. O Bilali dikoll kusuno e pengamberi sallallahu alaihi sallam. Hemo pengamberi sallallahu alaihi sallam për nëleske ja Bilal. Qirla në alam të posetina ma, ani Medina. Hemo Bilali, ushtol sabal. Në dikoll of dali sile dali në nele. Në dikoll of dali shajt e gjalla në shtit e gjall. Ushtol sabal e hemo of gjall za Medina. Këtëro shemë, anë i Medina, suske, suske di klasu no, kas, e pengamberi sallallahu sallam, e mo pengamberi sallallahu sallam, pëngjallës ke ja Bilal, qilla në alan të posetina ma, gjall, o Bilal i ka në gjall anë i Medina, dikoll, o vë nashtit i dikoll, o ullit se anë i Medina, atë në dikoll e pengamberi sallallahu sallam, tu i mislin o pe, avdhollo Hasani e hemo Huseini, e më pëngjallës ke ja Bilal, shukar su alan, Në shukari e këputi të vikin e huvazani. O Bilal i radilanë për nëllëna. O manu shapënen, ja Bilal, sërshajte o të bine diso, këtëro unukja e pengamberiske sallallahu aleyhi vësallem. Pa o Bilal i radilanë hu pëqminod, e në vikin o huvazani. Pra lalen, a në dova momenti ka në vikin o huvazani o Bilali, sa i Medina u shtodhë këpre. Sa o romja o qave o musha, Mislinën ka jo pengamberi sallallahu alaihi wasallam i rinjape. Hem po çminën sare të roven. Nikad në rungje a gjukar, o të ka në mullo pengamberi sallallahu alaihi wasallam, a gjukar së rungje sare, suske o Bilali vikin o lojzani. O Bilali vikin gja o ezani, gjikaj, gji e shëduan në Muhammed Rasulullah, hem në shtinjavi shëtë vikin o lojzani, hem mukla. A ka vaj e këmangi për pralalin, so sahabja gjande e te mangle e pengamberi sallallahu sallam, a te mangle e pengamberi sallallahu sallam, tu kere e këshukar zhivo ton, a ka vaj dunja luko, hemano ahireti hinan sposobno, te pëne ja arab, me qa qena ne ma but buqa, me qa qema na ne ma but buqa, ali manglun tut ja, rasul, ja arab, heme pengamberi sallallahu sallam. O mangi pej, e Allahisko, me pengamberisko sallallahu sallam, shajti që ven tonë gjenneti, O më prallë, hama amen, amen na manga kukuri, amen, kumuru sahabja mangle e pengamberi sallallahu alaihi sallam, mangi pe, a do va mangi pe na vakerot pe mujeja, a do va mangi pe vakerot pe vileja, a do va mangi pe vakerot pe buqaha, ti buti, so tu keret të praleske, ti buti so tu prostine të prale, ti buti so tu keret të amaleja, Te da dea, te dia odomai, doka zë tu mange e pengamberi sallallahu alaihi sallam. Soske, soske në ne e aver sebepi, së tu kere a kja butin e gosamo, sebepi e Allahisko zë vëgjel, sebepi e Muhammedisko sallallahu alaihi sallam, pralalen. Pa pralalen, o trin të primeri të anu, Omeri radiallahu an. Omeri radiallahu an hu, sërso gjana, shaj nja të meninol, Po një jeti anë momenti. Butë më në shahë hulen anë o islam. A më në menin anë një jeti. On hulen anë o islam. A më dova së hine ko gjahileti o panda gjallë dale. He më vodo dova. Doko meri radiallahu anu sare gjana amen. A më hajde të mislina harica në kalam anë o shahë. O meri radiallahu anu gjallë. Lol drumo te gjallë te mudarole pejgamberi sallallahu alaihi wasallam drumalla rakollje ke manusheso penolles ke kajja penoll Omeri trimi penoll gjall te mudarane Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pa kama manus penolles ke hashtag angedeso kajja te mudarane Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gja kere tute kiti pen ku te jamutro se ti pen huliria no islam tu gja završim prvo te buçani familia pa gja pose mudare Muhamedi sallallahu alaihi wasallam A ka dha më manu, o ka dha më meri, ka në shumë gjallë ki pëhen, e mëso mislinën të men, i pëhen e omeriski, i pëhen këtëro je këtrimi, ojda i trimka, ojda i diso, së nashti të mudarela a gjukar kolaj. Paso pënolloj, o meri pënolles lake, dema o dova su tu qitine, a i trimka pënoll na, Tu hinan nëgjes, tu hinan me lalo, gja përvo në njëllë, pa po se hajde.
Subhanallah. O trimi, i sile pen trimka. O smutani, i sile pen smutanka. O trimi, i tano do vaso hemlesko çavoku vol trimi. So s'ke si kloko trodaco i trimi. A nas aramen avdive, so dara kotro maçke, se nas o dara kotro diso averte pena. Na manga problemi me. A men si klilam avdive, kana hulol manusha no islam, umesto te gja. Ente kire dhe s'ke hajriske o gjenneti, so s'ke no islam i si gjenneti, tu gja em te pene dhe s'ke, prall pasin so kere, se do vaso tu kere, shajka huliano zatvor, pazine, o trimi na kerola gjukar, o trimi va kerola s'ke avera buqa, o trimi penola s'ke, o Allahin e ga nagradino tu so huliano no islam, pazin tu normalo, kotro zamke kafirinjenge, ali of trimi, of trimi subhanallah, a meni nam trimi ani familia, hadi qiko te kushol të dia, te kushol të dade, tukove trimi, a ma qiko te kushol të dini, tukove buba, ebe qavea, si ma qave, si ma romni, tëra rizikuina va kava, oja ilina, a ma kava nane mangi pe premalo Allah, nane mangi pe premalo pengamberi sallallahu sallam. Wallahi azza wa jall penol yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sprobirino tu Allah azza wa jall ana kava dunyaluko. E sara voli sprova. Bichalol Trump, bichalol kava, bichalol kova. Ci te dikol koita no muslimani sarsovalan, akona ne muslimani sarsovalan. Omer radiyallahu an jall hemlan jol. Irino pe. Hulol Andre hemchitinol. Hemchitinol i sura Taha. Kana qitinu i sura Taha, zavrshinu lë pralalin. Henso razuminu lë Omeri. Omeri razuminu lë kaj penol, a kala lafja, në shtite o venje ke manusheske. A kala lafja, so shajte vakerol, bute manushenge, në shtite o volje ke manusheske. A kala lafja i e ke gospodariske. Hem gjall ko Omeri, ko pengamberi sallallahu alaihi sallam. Subhanallah, kana amen që ti njamu Kurani, hodo va puti su që ti njamu Kurani. Kana amen, mislin gjama gjukar sara Omeri su mislin gjama. Kana. Amen që ti njamu, soske te vakera e manu shenge, a ke me ko e këfashu Kurani alum. A ke me ko krajo te davu lukumi ani gjamia, soske kërgjumi e këhatma. Ama amen të rasmislina ka Kurani, na. Soske nane mangi pe premalo Allahim o pengamberi sallallahu alaihi sallam. Zë mislin, ti daj, të datë, zona di krede but, besha, pisino të keje klil. Dali o dova lil së tu ka pëqitine. Ka qitine le sik, ili ka dike slovo po slovo, su mangrat e vakirol të datë. Su mangrat e vakirol ti daj. Pa normalo së, ka dike slovo po slovo, soske dova mangi, po së tu mangete, da dhe të dhja. Ama katar, amen, mislindoj së mangaj Allah i Azzawajal, mislindoj së mangaj pengamberi sallallahu alaihi sallam, besha, darat e vakera, avrial Allahu Akbar. Amen, shuna e o e zani, sare shune në e zani, hem në dara, ama kana tu vakere, Allahu Akbar, o këva tu amal përnod, ma vakera këva. Ma vakir që kukua, këti ka mundarejnë amen. A safke muslimani avdive, so pretendinen, so mbangen o islam, mangen o sunetje për nga merisko sasëlem, ama qa që maske, në mangen dhe. Hemë Omeri radiallan, gjallë ku për nga mberi sallallahu sallam. Ka në hulol Andre, mangol të vakirol e për nga mberia. Ejna Muhammed, kajta në Muhammedi sallallahu aleyhu sallam. Hema kalau sahabja daran, 37 sahabja hine e pengamberie sallallahu alaihi sallam, ta da ka na huliloha Omeri radiallahu anhu islam. Hem sari daran penol, avol, ama jek sahabi penol, nek avol. Ako avol shukaripnaha karakale. Ako avol o shripnaha, wallahi lesko shiroka qinal. Ako va sahabi hine o Hamza radiallahu anhu. O kako e pengamberisko sallallahu sallam je ka verë trimi so ka na hulilo anu islam hulilo o dova trimi so hine ko gjahileti hulilo trimi hem anu islam a gjiko amendar i trimi avrial anu gjahileti ka në hulilo anu islam u vol buba na angledero islam
trimi, anu islam, trimi, trimi, te fejake, te islamiske, te pengamberiske, sallallahu alaihi wasallam. He Muhammedi penol, kaj o Muhammedi, vikin o pengamberi sallallahu alaihi wasallam na vakerol ništa, soske o pengamberi angleder kerja dova, hem benja ja arab, uç forstina marodini e omeria, jek kotro duj omeria, se hine duj omeria. Ali Allah ja zaođer birinja kale omeria, ibn Khattab. Hulol Andre, hemo penol so alan pa Omer, pa penol omeri, subhanallah, omeri penol, o Muhammed, eşhedu en la ilahe illallah, ve eşhedu enne Muhammed Resulullah, sare o sahabija ću din tebe. Sar shaj o manush, te poçminol te gjall, te mudarol e manushe, hem te gjall gjileste, hem te dole beja, hem te keroleske, te penoleske, tus hinan mu pengamberi, hem me veruinav ko Allahi, subhanallah. Akana, poçmin gjall te gjall, te mudarol e Muhammedi, aleyhi selam, jek gjuvli i romni kotro Gjafar, ker gjall afi omeria. Hem Omeri pëngjallë lake, o Allahi në kovol të menca. Hema kja që din gjape. O Gjafar ka në dikla për omja, so kërgjallë lafi Omeria, puqlala, so kërgjallë lafi tu Omeria. Pa oj pënol, kërgjum lafi Omeria, pëngja amen nge kaj gja, i amen gja, ko pëngamberi. O dhe vol të vol të menca pëngja mange. O Gjafar pëngja, Amerika hulodha në, angeder Amerika hulodhe s'ko hera në islam në govë. O Gjafër pëngja, përvo ka hulodho herë lesko, se o Omeri. Hama, a kavajja në mareja ka? Hamenso mislina? Ko? O filani të hulodh? Ma nikat beci pelestar. Amo o hidajeti në nea në mareva sta. O hidajeti janë o vastaj Allahis ka zëvë gjellë. Ov në redinol, kun feja kun, budi jon bude. O Allahi i rinol o vila, o vile. Hem, kërgja që i Omeri të hullodha në islam. Ali, Omeri, sar manglaje e pengamberi sallallahu alaihi sallam. A gjukar but manglale pralalin, so, jek sekundi janë gleder manglate mudarole, e palo do va, ulo kurbani lesko. So pëngjales kjo pëngamberi, o va kërgja amin. Ham havdive amen. So shunas sunneti e pëngamberis kjo sallallahu alaihi sallam, amen dur jo va këtër sunneti. So s'ke za interes. So s'ke o manusha, ka dur jo ven tutar. So s'ke o manusha, o Allah, jo Allah e zho gjell, o pëngamberi sallallahu alaihi sallam, si ka vull amen, ka i, a ka va dini i gharib, stranac, allo stranac e mka irin o pe stranac. A tu man getove stranac ili man getove sar Nemco? Man getove sar muslimani, sar gharib, sar stranac, ili man getove sar italiani? Birin tu. Ama ma vaker ka i man gepe nga mberi, sallallahu alaihi sallam, ama te buqa vakerën u bërnuto. Se te man gepe nga mberi, sallallahu alaihi sallam, birove asfako puti so spomenilo pe kavana. Pralalem, ko krajo, ka postavina vjek pitanje. Hem svako të mendar ne ka odgovorin ol peske. Tebi o voltut, o pitanje, tebi o voltut mogućnost i jek minuti te beshe Muhammedija sallallahu alaihi sallam. So biva kereja leske. So biva kereja a ka dhe pengamberiske sallallahu alaihi wasallam, so ka na hine gjivdo arun gja tuke. Hem pengja, pelom alë mali, te dikav me prala. O sahabja pengja ja Rasulallah, a na hina ma men te prala. Pengja o pengamberi sallallahu alaihi wasallam, na tu men hinen me amala. Me prala jo do la su ka ven, so na ka diklen ma, ama ka veruinen në mate. Puçleje ke purane, pengje, pëngjeleske, të bjo vol të mogućnost të kere jek minuti lafje Muhammedija sallallahu alaihi sallam. So biva kere aleske. O pëngja, bidolava leske pre,
Bi quminava dhe skepre, bi puqava dhe sari jo drume gjenetisko. Subhanallah. O pengamberi sallallahu alaihi sallam, so avdive ov, si ka vgjamen, sa te problemja te reshino, sa tu soj si tu problemja, te qhavenca, ov vakirgjat ke te reshine dhe, tu soj si tu problemja romjaha, o vakirgjat ke sar të reshine, tu soj si të problemja riskoa, o vakirgjat ke sar të reshine, tu soj si të problemja, sa vona problemi, o pengamberi sallallahu alaihi wasallam hinele po jek ilaci, hali ameno do va ilaci, nala, gjanaka i pomozhinov, ama nala, soske o mangipe, soske o razum, a kale dinesko, që qamle, ki moda. Moda li lam të hulano islam, hem të falinama. Moda li lam të pihirava fistani. Moda li lam të pihirava brada. Moda li lam të va muslimanja, ama i moda pralalen në kohol. A o islam, a qohol. O doleske, dik dali li lano islam, sar moda, ili dil sar li lano islam, sar dini, so të mere leja, hem të gja, të dikhea ka dhe pengamberi, sallallahu aleyhi wasallem, so ofë si ka vgjatu të dromo, që të dikhe të gospodari, wa akuli qawli hada, wa astaghfirullahi le, wa lekum fa astaghfiruhu, innahu huwa al-ghafuru rahim, dikhe në devlesku khajri, keren mangi halali, barakallahu fikum. كلما قد صح من قول الرسول لمحجة بيضاء واضحة المعالم والأصول وليلها كنهارها وهي الدليل إلى الوصول وليلها كنهارها وهي الدليل إلى الوصول وهي الدليل إلى الوصول حلقات حفظ للكتاب وسنة الهادي الحبيب وتقام عبر مقارئ فاحت لنا مسكا وطيب تحيي النفوس بغيثها وتعيد يابسها رطيب وتعيد يابسها رطيب هذه الوسائل نعمة نسري بها نحو الجنان نت وجوال وهاتف حلقة تحيي الجنان فيها ازدياد للأجور وكل معنى للأمان وكل معنى للأمان إن الكتاب وكل ما قد صح من قول الرسول.